Luizi dhe Beati e nisën ditën duke folur për lojën që është krijuar deri më tani në shtëpi. Luizi u shpreh se situata është stabilizuar, nuk ka më shere si në fillim, pasi të gjithë po e kuptojnë pozicionin e tyre në shtëpi. Ai gjithashtu komentoi edhe lojën e Armaldos, i cili u rreshtua krah Oltës pak ditë më parë. Lëvizja e tij krijoi debat të ashpër me Luizin, i cili përdori epitet nga më të ndryshmet për të dhënë quajtje të pabesë. Duke biseduar me Beatin, Luizi tha se ai e dinte shumë mirë se si do luante Armando, ndaj është përpjekur të nxjerrë anën e tij më të mirë, që ai mendonte se do e pëlqente edhe publiku. Ai e cilësoi Maestron si legen dhe servil, pasi ai u afrua Oltës që të mos e nxjerrte atë në nominim.